Persona të përfshirë në tokë. Për veprat penale të terrorizmit, në vitin 2021 janë zgjidhur 9 raste ku përfshihen 25 persona, ndërsa kanë mbetur të pasgjidhura 55 raste ku përfshihen 139 persona në tokë. Ndërsa për veprat penale krime lufte, gjithsej 336 raste kanë qenë të përfshirë në punë këtë vit ku përfshihen 1376 persona. Gjatë vitit 2021, PSRK ka zgjidhur vetëm 5 raste, ku përfshihen 15 persona. Kurse sa i përket mënyrës së zgjidhjes së rasteve nga PSRK për vitin 2021 sipas veprave penale karakteristike, për veprat penale krim i organizuar, PSRK në vitin 2021 ka zgjidhur raste ndaj 54 personave, ndaj 29 prej tyre kanë ngritur akt akuza, ndaj 8 personave ka hedhur kallëzimet penale dhe ndaj 17 personave ka pushuar hetimet. Për veprat penale të terrorizmit, PSRK gjatë vitit 2021 ka zgjidhur raste ndaj 25 personave, ku 10 prej tyre kanë ngritur akt akuz, kurse 15 prej tyre i ka pushuar hetimet. Ndërsa sa i përket rasteve të krimeve të luftës, në vitin 2021, PSRK ka zgjidhur raste ndaj 16 personave, ku ndaj 2 personave kanë ngritur akt akuz, për 19 persona i ka hedhur kallëzimet penale dhe për 3 persona i ka pushuar hetimet. Kur jemi tek gjetjet e këtij raporti, vlen të theksohet se si gjetje e rëndësishme është edhe lëshimi i PSRK-s që ka pamundësuar gjykimin meritor në një rast të krimit të organizuar. Këtu kemi marrë për shembull një rast të akt akuzës që është ngritur në shtator të vitit 2019, ku Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës kishte akuzuar një grup të organizuar kriminal lidhur me çështjet e narkotikëve. Në këtë rast ishin të përfshirë një grup persona që kishin transportuar 250 kg marihuan nga Shqipëria për në Macedoninë e Veriut. Prokurori rastit ka qenë akt akuzën e ka ngrit prokurori në atë kohë, prokurori speciale Blerimi Sufaj, i cili tani mban pozitën e krye prokurorit të prokurorisë speciale. Ky rast është gjykuar në shkallë të parë nga gjykata themeluar departamenti special, edhe pas ankesës, gjykata apelit ka gjetë shkelje procedurale, dhe rastin ndaj njerit nga ndjerin ndaj të akuzuarit e ka kthyer në rigjykim. Gjatë rigjykimit, departamenti special i gjykatës themelore në Prishtinë ka gjetur se prokurori special ka pas shkelje procedurale, të cilat kanë pamundësuar dënimin e këtij kryesi të veprës penale. Edhe pse herën e parë ky ishte gjetur fajtor dhe ishte dënuar për transportimin e 200 kg drogë për në Macedoninë e Veriut, pra si që cekë. Edhe pse Instituti Kosovës për Drejtësi ka tentu me gjetë, me marë informacion nëse kundër prokurorit rastit është ngritur në një procedurë disiplinore për këtë lëshim, pasi që është një lëshim elementar të cili nuk do të ishte dashur ta bënin as prokurorët e departamentit të përgjithshëm në një prokurori themelore, kurse ka orë një lëshim nga një prokurori speciale, nuk kemi gjetë ndonjë informacion që ndonjë procedurë disiplinore është duke u zhvilluar ndaj prokurorit në fjalë për lëshimin që ka marrë, sepse një i dënuar, i gjetur fajtor, është dashur të lirohet për arsye sepse një akt vendimi për fillimin e hetimit nuk është zgjerur më kohë. Tani ju lutem me lejonit ja kaloj fjallën kolegës Aurela Mërlaku, e cila do të na i tregoj gjetjet për departamentin special të gjykatës themelore në Prishtinë dhe gjykatës apelit. Përshëndetje të nderuar, në vazhdim po e paraqesim në pika të shkurtra gjetje të raportit lidhur me performancën e departamentit special të gjykatës themelore në Prishtinë. Gjatë vitit 2000 departament ka qeni ngarkuar me gjithsej 72 raste, dërsa i ka trashëguar nga viti 2020 dhe 66 raste të tjera. Pra në total, gjatë viti 2021, Departamenti Special i Gjykatës Themelore ka pas në punë 138 raste, prej të cilave ka arritur të zgjidh 37 prej tyre, dërsa të pas gjithura kanë mbetur 109 raste. Nëse e krahasojmë me vitin 2020, atë vetë Departamenti Special ka pasur më pak lëndë në punë, vetëm 110 lëndë, mirë po ka zgjidhur 51 prej tyre. Po ashtu, përdallim për nga viti 2021, në të cilin kanë qenë të angazhuar 12 gjyqtarë, në vitin 2020 kanë qenë të angazhuar vetëm 6 gjyqtarë. Me gjithat, këta 6 gjyqtarë në vitin 2020 kanë përfunduar më shumë lëndë se sa 12 gjyqtarë në vitin 2021.
Kështu i KD gjen se në vitin 2021 ka regres të teksuar në efikasitetin e departamentit special. Sa i përket mënyrës së zgjidhjeve të rasteve nga departamenti special gjatë vitit 2021, IKD ka analizuar 32 raste të cilat kanë përfunduar me aksion gjatë vitit 2021. Në këto raste përfshihen gjithsej 91 persona. Në këto raste 22 prej tyre kanë përfunduar me aksion dënues, ku 14 kanë qenë me burgim efektiv, 4 kanë qenë me dënim me gjobë, 4 kanë qenë me dënim me kusht, 8 raste kanë përfunduar me aksion lirues, në një rast kishte arritur parashkrimi absolut i ndjekjes penale, ndërsa në një rast gjykata ndaj të akuzuarit kishte shqiptuar masën e trajtimit të detyrueshëm psikiatrik. Si pas këtyre të dënave, delse PSRK-ja në përgjithsi ka pasur sukses relativisht të mirë në akt akuzat që kanë ngritur. Kjo pasi që nëse marim parasysh aksgjykimet dënuese dhe liruese, i bie se 80.6% e personave të akuzuar nga PSRK-ja janë shpallur fajtor nga gjykata. Ndërsa nga totali personave të dënuar nga departamenti special, 53.52% të tyre janë dënuar me burgim efektiv. Dënimet më të ashpra të departamentit special janë shpallur për veprat penale të krimeve të luftës, ku gjatë vitit 2021, 4 raste kanë përfunduar me aksgjykime dënuese, ndërsa 2 të tjera janë ende në proces. Mesatarja e dënimeve të shqiptuara me burgim efektiv gjatë vitit 2021 nga departamenti special për krimet e luftës është 12 vite e gjysmë. Po ashtu, departamenti special i gjykatës themelore gjatë vitit 2021 ka përfunduar me aksgjykim 5 raste të terrorizmit ku përfshihen 6 persona, ku 2 prej tyre janë dënuar me burgim efektiv, ndërsa 4 janë liruar nga akuza. Dënimi më i ashpër i shqiptuar nga departamenti special gjatë vitit 2021 për terrorizëm është me 3 vite burgim. Sa i përket ndjekjes dhe gjykimit të korrupsionit, gjatë vitit 2021, Departamenti Special i Gjykatës Themelore në Prishtinë ka qenë i ngarkuar me 17 raste të korrupsionit, prej të cilave ka arritur që t'i zgjidh 7 raste, nga ku kanë qenë të përfshirë 16 persona. Nga këta 16 persona, 12 prej tyre janë liruar nga akuza, për 2 janë është shqiptuar dënimi me gjobë, dhe ndaj 2 të tjerëve është arritur parashkrimi absolut i ndjekjes penale. Kështu përballë suksesit akt akuzave të ngritura nga PSRK-ja, këto kemi rezultat të këndërt në rastet e korrupsion, sepse nga të gjitha akta akuzat e ngritura për të cilat është shpallur aksgjykimi, vetëm 12.5% të tyre kanë qenë të suksesshme në gjykatë. Në të dy rastet e korrupsionit, kur janë shqiptuar aksgjykime dënuese, në asnjërin rast nuk është shqiptuar dënim me burgim efektiv. Po ashtu, Departamenti Special gjatë kësaj periude ka pasur në punë edhe lënd të korrupsionit të profilit të lartë, mirë po që asnjë prej rasteve të zgjidhura gjatë kësaj periude nuk ka qenë i tillë. Sa i përket ndjekjes dhe gjykimit të krimit të organizuar, Departamenti Special i Gjykatës Themelore gjatë vitit 2021 ka pasur në punë 15 raste të krimit të organizuar, prej të cilave ka arritur të zgjidhë vetëm 3. Me gjithat, për këto 3 raste, PSRK-ja fillimisht kishte ngritur akt akuz për krim të organizuar, mirë po gjatë shqyrtimi gjyqësor në të 2 raste ishte tërhekur nga ndjekja penale për krim të organizuar, ashtu që kishte vazhduar procedurën për veprat të tjera penale. Sa i përket Departamentit Special të Gjykatës së Apelit, këtë departament gjatë vitit 2021 ka pasur të angazhuar 6 gjyqtarë, të cilët kanë pasur në punë 41 lëndë, nga të cilat i kanë zgjidhur 36, ndërsa të pasgjidhura kanë mbetur vetëm 5 lëndë. Ndërsa gjatë vitit 2020, në këtë departament kanë qenë të angazhuar vetëm 3 gjyqtarë, të cilët kanë pasur në punë 53 lëndë, por i kanë zgjidhur 48 prej tyre, dhe po ashtu kanë mbetur të pasgjidhura vetëm 5 lëndë. Kështu, si në rastin kur Departamenti Special i Gjykatës Themelore ka pasur 6 gjyqtar, ashtu edhe në rastin kur ka pasur vetëm 3 gjyqtar, numri i lëndëve të pasgjidhura ka qenë i njëjtë, pra vetëm 5 lëndë.
Si shihet në të dy vitet nuk ka pasur numër të njëjtë të gjyqtarëve. Përderisa në vitin 2020 kanë qenë të angazhuar 3 gjyqtarë, në vitin 2021 kanë qenë të angazhuar 3 më shumë, pra 6 gjyqtarë, mirë po rezultati ka qenë i njëjtë. Ashtu që ka qenë i parësueshëm avancimi i 3 gjyqtarëve në këtë departament. Sa i përket mungesës së nivelizimit të pagave të prokurorëve dhe të gjyqtarëve special, nga të dhënat e deklarimit të pasurisë në AKK, një prokuror special në muaj paguhet parafërsisht mbi 2800 euro, ndërsa një gjyqtar special paguhet 2000 deri në 2100 euro, që i bie mbi 700 euro më pak se një prokuror. Lidhur me këtë diferencim të pagave, Komisioni për Buxhet i Këshillit Gjyqësor të Kosovës ka kërkuar 3 herë nga Ministria e Financave që paga e gjyqtarëve special të jetë ekuivalent me atë të prokurorëve special, mirë po kjo kërkesë nuk është përkrahur. Duhet theksuar faktin se legjislacioni në fuqi përcakton se paga e prokurorëve special dhe e gjyqtarëve special duhet të jetë e njëjtë pavarësisht nivelit. Kjo pasi që prokurorët dhe gjyqtarët trajtojnë në rastet të njëjta, mirë po në dimensione të ndryshme. Në këtë rast, IKD gjenë se përjashtim të vetëm ka në departamentin special. Përderisa prokurorët special dhe gjyqtarët special trajtojnë në rastet e natyrave të njëjta, atëherë edhe pagesa për ta duhet të jetë e njëjtë dhe të shmangën diferencimet. Sa i përket mungesës të kompenzimit të viktimave, gjatë analizimit të akgjykimeve të nxjerra nga Departamenti Special i Gjykatës Themelore gjatë vitit 2021, IKD ka gjetur se në 10 raste ka pasur palë të dëmtuara nga veprat penale. Nga këto 10 raste, vetëm në 2 raste, Departamenti Special ka obliguar të akuzuarin që t'ja kompenzoj dëmin të dëmtuarit nga kryerja e veprës penale, ndërsa në 8 raste të tjera, pala është udhëzuar në kontest civil. Një gjë e tillë mund të ndikojë edhe në hezitimin e pala kërkuar atë që ju takon me leqë, duke mos dëshiruar që të përballen edhe me një proces tjetër të gjatë gjyqësor. Prandaj, IKD i rekomandon KGK-s që në këto raste të shqyrtoj mundësin që pa dit në procedurë civile, për rastet kur është zhvilluar edhe procedura penale, të mos trajtohen si lënë të reja, për të trajtohen si pas datës së ngritjes akt akuzës. Sa i përket konfiskimit të pasurisë dhe mos zbatimit të ligjit për kompetencat e zgjeruara, ky legj, pra ligje për kompetencat e zgjeruara për konfiskimin e pasurisë, mundëson aplikimin e procedurës së konfiskimit civil në rastet kur i pandiori shpallet fajtor. Për kundër kësaj mundësie ligjore, IKD ka gjetur se gjatë vitit 2021 në asnjë rast nuk është aplikuar kjo procedurë nga ana e prokurorit të shtetit. Mos aplikimin e këtij ligje, raportet e koordinatorit kombëtar për luftimin e krimit ekonomik e cilësojnë si një të metë, por se nuk japin arsye të mjaftueshme sepse nuk zbatohet ky legj, derisa raportet paraprake rekomandonin veprimin e mekanizmave të llogaridhënies në këtë fushë. Për aplikimin e këtij ligji nga prokurori i shtetit, mjafton vetëm shpallja fajtore të pandiorit, prandaj mos aplikimi i tij flet për një shpërfillje të parësueshme të kompetencave të prokurorit të shtetit në këtë fushë. Sa i përket palishmërisë së vendimit të kryetarës së gjykatës themelore në Prishtinë për transferim të lëndëve në departament special, vendimi i kryetarës së gjykatës themelore në Prishtinë Albina Shabani Rama për transferimin e 30 lëndëve nga departamenti për krime të rënda në departamentin special në Prishtinë, donse ishte për qëllim të rritjes së efikasitetit dhe trajtimit të tyre brenda një afati të arsyeshëm, ishte nxjerrë në kundërshtim me nenin 42 paragrafi 4 të ligjit për gjykatat. Kjo dispozitë kalimtare parashën mundësinë e transferimit të lëndëve të ushtruara sipas akt akuzave të PSRK-s në departamentin special vetëm për lëndët për të cilat nuk është mbajtur ende shqyrtimi fillestar, ndërsa për lëndët për të cilat është mbajtur shqyrtimi fillestar do të vazhdojnë që të shqyrtohen në gjykatat përkatëse deri në përfundimin e tyre. Duke qenë se për lëndët e transferuara, shqyrtimi gjyqësor është dashur që të filloj rishtas, një gjë e tillë ka ndikuar në zvaritje procedurale të këtyre rasteve, duke kontribuar në të dhënat e mësepërme që të shfaqin regresin në efikasitetin e departamentit special. Disa nga
këto lënd të transferuara janë rasti aktivistëve të vetëvendosjes, është rasti Toka, rasti Toka 2, rasti Leonis Frangut e të tjera. Faleminderit. Tani me pyetje nëse ka dikush. Unë. Po mi vreau să-mi întrebăm despre crimit organizuare, despre corupția. Cu asta, si de se este că hai să nu mai analizuar, cu asta aș vrea să aș fi părțit de șumă lucrurile pe zile se când îi dăm la mine, dar cu asta școlcă e la un de părăștine pasurist, că nu găsă că poți simbolic, e la un zăbuit care nu se răzira, cu asta. Tash, zakonisht lëndët e krimit organizuar edhe lëndët janë më voluminoze, kërkojnë një punë më të madhe. Po mendojmë se nëse Instituti i Kosovës për drejtësi mendojmë që nuk është kjo arsye që mund të nuk është kjo shkak që mund të arsyetojë edhe rezultatet e vogla që i kanë zotin e jo të mirë që kanë prokuroritë dhe gjykatat në këtë drejtim. Mirë, po mendoj që arsye kryesore është një mospunë, sepse prokurorët më shumë fokusohen ndoshta në lëndë cilat zgjidhen më lehtë dhe kryen më shpejt, kurse lëndë të krimit organizuar këto i zvarritin më shumë. Kjo mund të arsyet nuk mund t'i paraqyjojmë, por nuk kemi që kemi gjetë diçka ndonjë arsye bindëse, të cilën ne mund ta theksojmë nga raportet e prokurorit të shtetit apo raportet e prokurorive themelore.